Këtë klinik ofron njësër shërbimesh lidhur me dermatologjin klinike, dermoestetike, kirurgji plastike dhe rekonstruktive. Në shërbimet me elitare që ofrohen në këtë klinik janë edhe trajtimet lazerike për të trajtuar patologji të ndryshme të lëkurës ose edhe për probleme estetike. Një ndër to është edhe lazeri CO2, i cili ka disa funksione, ai shërben edhe për heqjen e nishaneve të padëshiruara për arsye estetike ose funksionale, pasi fillimisht është bërë diagnostikimi me dermatoskopin PhotoFinder, gjithashtu shërben edhe për trajtimin e njollave të lëkurës, të fytyrës apo të pjesëve të tjera të trupit, striave, shenjave ndaj akneve, si edhe rudhave. In Anasa we provide the top quality care for we strive to provide Në klinikën Anasa ofrojmë cilësi maksimale në kujdesin ndaj pacientit. Ne mundësojmë një gamë të gjerë shërbimesh të kirurgjisë plastike, duke përfshirë edhe procedurat invazive. Në varësi të nevojave të çdo pacienti, sugjerojmë zgjidhjen perfekte për problemin e tyre. Ne përpiqemi të edukojmë pacientët, duke ju treguar se çfarë mund të bëhet dhe çfarë nuk mund të bëhet. Këtu në Anasa, duam që pacienti të ndjejë dhe të kuptojë se cila ndërhyrje i përshtatet dhe cila jo. Përpiqemi të krijojmë një lidhje me pacientët duke ndërtuar konfidenca mes tyre dhe stafit. Për qendrën dermoestetike Anasa që gjendet pranë ambienteve të Spitalit Hygeja dhe janë dy doktoreshat me të cilat mund të flasim për të kuptuar më tepër lidhur me fluksin. Doja ta nisja unë të asaj që si ka ndryshuar kujdesen më tepër vajzat, gratë, po edhe burrat, se shpesh përqendrohemi te gjinia femërore. Pra mund të bëjmë një krahasim si ka qenë fluksi më përpara me sot. Është fluksi është më i madh sigurisht, është rritur ndërgjegjësimi për kujdesin ndaj shëndetit në përgjithësi. Sigurisht edhe për lëkurën, duke qenë se është organi më i madh i trupit të njerëzit. Një arsye tjetër mendoj është fakti që gjithmonë më tepër produktet dhe teknikat e fundit orientohen drejt procedurave të cilat na sigurojnë trajtime në një kohë shumë të shkurtër, pa kohë rikuperimi edhe pa efekte anësore. Që do të thotë, një person mund të vijë edhe gjatë pushimit punës për shembull, të bëjë një trajtim shpejt e shpejt dhe të rikthehet aktivitetit normal. Një arsye pastaj ekstra, mendoj që duke qenë se sipas të dhënave është rritur jetëgjatësia mesatare deri 80 vjeç, atëherë pse të jetojnë me rrudha që 30? Kështu që e kanë më tepër kohë vite për të kujdesur, për të dukur më mirë dhe për të dukur më mirë, më të mirë apo më të bukur. Kjo është tani dilema, është për të qenë edhe më mirë apo thjesht më të bukur në këtë. Ideja e trajtimeve estetike nuk është që të dukesh, qëllimi jo nuk është që pacienti të duket si një 20 vjeçare kur është 50 vjeçë. Ideja është që të duken të kuruar për moshën që kanë, brenda naturalitetit të tyre. Mm-hmm. Kjo është qëllimi që neve kemi në klinikën tonë dhe jo jemi kundër egzagjerimeve. Anasa ndodhet pranë ambienteve spitalore. Domthonë kjo ka çfarë avantazhe sjell? Avantazhi që neve na sjell më shumë është sepse ne kemi një bashkëpunim me mjekët e tjerë të sëmundjeve të ndryshme, të komplikacioneve që mund të ndodhin, marrim një mendim të dytë. Mm-hmm. Nga mjek të ndryshëm, si dhe doktoresh Dorina është një dermatologe, unë jam në specializimin e kirurgjisë plastike. Kështu që në rast se kemi ndonjë për çfarë ndodhë komplikacioni që mund të ndodhë prapë, je gjithmonë ke masa sigurie më të mëdha. Po të mbetemi pak tek kjo qendër estetike, jeni vetëm ju apo ka staf të huaj që vjen herë pas here për të dhënë edhe ata kontributin e tyre? Ka staf të huaj, është një staf në fakt shumë i kompletuar dhe i stabilizuar prej vitesh. Janë dy kirurg plastik dhe rekonstruktiv të huaj që vinë rregullisht në klinik. Ndërkohë janë edhe mjekë dermatologe dhe doktoresha e re që e kirurgjisë plastike, që janë gjatë gjithë kohës prezent aty për të përgjigjur të gjitha nevojave të pacientëve. Disa shërbime u përmendën, i pam edhe në insert. Gjithsesi gama sa e gjerë është e shërbimeve që ofrohen. Ofrohen të gjitha shërbimet që i takojnë dermatologjisë klinike, estetike, kirurgjisë plastike dhe rikonstruktive. Do me thënë, një pacient për çdo problematikë që ka mund të gjejë zgjidhje. Ju rezultojnë që vinë më shumë çfarë moshe të vajzave, të grave? Ka moshat të ndryshme në fakt që vinë në varsi të problematikave specifike që kanë.
në qoftë se moshat e reja janë kryesisht për mirëmbajtjen, për rigjenerimin e lëkurës, kurse moshat pak më të mëdha duan edhe zvendësimin e volumeve të humbura gjatë viteve, si procesi gjatë procesit të plakjes që ka ndodhur, ndërkohë që në qoftë se pastaj duan trajtime pak më invazive, të cilat nuk mund të zgjidhen nga procedura mini invazive, atëherë i drejtohen kirurgëve plastik. Mm-hmm. Këtu pastaj çfarë rezulton nga këto ndërhyrje që t'jen më ndërhyrjet e kirurgjisë plastike? Ndërhyrjet e kirurgjisë plastike mund të fillojnë që në moshën pediatrike. Si për shembull, fëmijët që lindin me sëmundje kongjenitale, pra defekte të lindura si palatoskizon që është defekti i buzës lepurit. Kjo mund të bëhet një ndërhyrje kirurgjikale është rikonstruktive në këtë anë që në muajt e parë të lindjes. Normalisht këshillohet që në muajin e tretë të lindjes që problem që fëmia mos të ketë probleme në ushqyerjen ose në të folur për më vonë. Më pas mund të bëhet edhe një ndërhyrje tjetër që është prapë interesante, pjesa e otoplastikës që është ndërhyrje e veshëve. Po. Duke qenë se ditët e sotshme fëmijët vuajnë shumë nga bullizmi në shkollë, në para periudhës shkollore, në që në moshën 6 vjeçare mund të fillohet, mund të ka qerrët mund të bëhet këndon. Po, mund të bëhet që në unë vetë kam ditur që kërkon një far pjekurie, domethënë, mbas një moshe të caktuar 16 apo 18 vjeç kjo ndërhyrje. Jo, ndërhyrjet e hundës kryesisht që në moshën 14 vjeçare në rast se pacienti ka probleme shumë serioze me frymarrjen, mund të pra për arsye shëndetësore, jo thjesht shëndetësore, po. Por duke qenë se fëmijët vuajnë shumë nga bullizmi në shkollat e tyre, mund të bëhet me një përjashtim dhe të operohen që në moshën 14 vjeçare. Këtu çfarë mund të shikojmë gjatë gjithë kohës, edhe videot, edhe trajtimet që mund të që ofrohen në këtë qendër dermoestetike. Ndër pajisjet çfarë mund të veçojmë që ndodhen pranë kësaj qendre? Në këtë qendër dermoestetike ofrohen të gjitha aparaturat e teknologjisë së fundit, kryesisht aparaturat lazerike, të cilat kanë qëllime të caktuara në varësi të problematikave të caktuara. Për shembull, lazeri CO2 është një aparaturë e cila shërben si për trajtimin e rrudhave, shenjave të akneve, njollave, rigjenerimit të lëkurës, striave, kryesisht mamat e reja për shembull pas lindjes, mund t'i trajtojnë shumë mirë me këtë aparaturë. Por është një aparatur me funksion të dy fishtë e cila gjithashtu mund të trajtojë edhe nishane që janë të padëshiruara, pasi janë diagnostikuar fillimisht me dermatoskopin PhotoFinder dhe kanë indikacion për të trajtuar për të hequr me një lazer të tillë, që është një procedurë shumë e shpejtë, pa kohë rikuperimi, pa shenja. Po flasim, ndërsa flasim bashkë, jemi në ditët e para të marsit, një stin e re, ku jo si këto ditë pa diell, por që thuhet që dielli i marsit kryesisht është që pak si më i rrezikshëm që duhet mbrohemi. Cilat janë disa këshilla që mund të jepni juve? Për këto më mirë të flasë doktoresha dermatologe. Po. Në fakt këshilla më minimale dhe ajo që është më thjesht për pacientin është të përdori kremin e diellit rregullisht, jo vetëm në mars, por gjatë gjithë vitit. Edhe pse është ideja që dielli e dëmton më shumë lëkurën, po dielli e dëmton njësoj si në kohë me shi, sikur është ftohtë, sikur nuk ka diell, kare është po njësoj, dëmtohet po njësoj nga rrezet e diellit lëkura. Ndërkohë, për ta mbajtur lëkurën sa më të re dhe më të freskët, sigurisht që mund të kryen një sër procedurash estetike, të kombinuara. Cilat mund të jenë tani në këtë periudhë? Trajtimi me dermapen, mezoterapia, peeling të lehtë, jo më ato peeling që bëjnë atë rrjepjen që kufizojnë individin të rinë në shtëpi me ditë të tëra, është një peeling shumë i këndshëm, i lehtë, dhe që si njerëzit këndshëm i lehtë. Është një kombinim acidesh në përqendrime më të ulta, por që njerëzit rikthehen aktiviteteve të përditshme më një herë. Pra nuk ka nevojë të izolohesh të qëndrosh jo, në shtëpi. Absolutisht, edhe nëse jo. Ka diell shumë për jashtë. Dhe mbi të gjitha kanë luksin që çdo trajtim të jetë trajtimi individualizuar, që do të thotë bëhet një program specifik për çdo pacient, pasi kryet një konsultë posaçme, që merr gjithë koha e nevojshme për të sqaruar pacientin mbi të gjitha procedurat dhe ndërtohet një program në bazë të tipit të lëkurës që ai ka dhe nevojave që ajo lëkurë ka. Ka raste kur vinë për shkak kërkojnë disa ndërhyrje që juve nuk i mendoni të nevojshme, të përshtatshme, këmbgulin, si komunikoni në raste të tilla? Po. Më parë ishte qëllimi jo naturalitetit. Për fat të mirë, ditët e sotshme, në trend është që të dukesh sa më naturale. Ndaj, pacientët janë shumë të bindur dhe në Shqipëri kam filluar të kërkojnë naturalitetin, po, të dëgjojnë këtë pjesë. Ne jemi shumë pro naturalitetit dhe duke qenë se dhe aparaturat dhe
produktet që neve përdorim janë të aprovuara nga FDA-ja. Janë çdo gjë, domethënë çdo gjë ka një kthim mbrapa në rast se pacienti nuk i pëlqen. Acid hyaluronik për shembull mund të kthehet në rast se pacienti nuk është i kënaqur. Kemi një antidot që është hyaluronidaza, është një enzim e cila mund ta shkrijë dhe mund të kthesh prapë në gjendjen siç ka qenë më parë, ndërkohë që vitamin C si të dolën buzët për shemb, buzët ose mollzat ose mollzat. Vitamin më parë pëlqen më shumë vajzat, mollzat apo buzët? Më parë tani që të bëjnë e para, kërkesa e parë kur vinë. Me para që kërkojnë më shumë është trajtimi trajtimi i buzëve dhe trajtimi i botoksit, që botoksi përdoret për të parandaluar thellimin e rrudhave. Kjo është një nga trajtimet më të kërkuara. Megjithatë kërkon kohë, punë për t'ia shpjeguar çfarë shkon, çfarë nuk shkon, apo vin me modelin e gatshëm, dua kështu. Jo, tani vin me modelin e gatshëm, por që merret kohë mjaftueshme për ta sqaruar dhe për ta bindur që kjo nuk shkon me tiparet e tua, kjo procedurë nuk është për ty, nuk është koha e përshtatshme, ose kur e shohim që janë mosha të vogla për shembull, sigurisht duhet të vinë të shoqëruar edhe nga prindri, që të sqarojë jo vetëm fëmia apo edhe prindi. Dhe mundohemi që ta bindim që të bëj procedura që janë brenda kuadrit të tipit të lëkurës që ka, të moshës që ka dhe të disa kufizimeve të tjera që mund të ketë dhe pastaj ka gjithkohën e nevojshme për të vendosur apo jo nëse do të bëj diçka më invazive. Ju falenderoj, doktoresha, për gjitha këto sa tham, që përshtateshin edhe me stinën, edhe atë se çfarë kryet pranë qendrës suaj. Por, fjala e fundit ju takon juve të dyjave në një lloj avantazhi, po themi, për këtë klinik dermoestetike. Është klinik me mjek të trajnuar dhe specializuar në dermatologji dhe kirurgji plastike, që vazhdimisht trajnohen, certifikohen në kongreset më prestigjioze me aparaturat më të sigurta dhe të teknologjisë së fundit, dhe sigurisht me produkte të sigurta dhe të certifikuara. Dhe sigurisht çdo individ duhet të informohet mirë për mjekun në të cilin shkon dhe mesazhi më i rëndësishëm është që patjetër të trajtohet nga një mjek. Avantazhi më i mirë që unë mund të them dhe ndihem shumë e sigurt që punoj brenda një ambienti spitalor dhe çdo pacient duhet të ketë shumë kujdes në vendet ku hikën, ku shkon për të trajtuar. Duhet ta kemi shumë kujdes vendin që zgjedhim për të besuar veten tonë dhe shëndetin tonë. Ju falenderoj edhe një herë, edhe juve që na ndoqët, shihemi nesër. Gajhona në të premte ka një ftesë në orën 5.